e ndjek kampionatin ton vendor, Shkupi dhe Shkëndija janë në krye të tabelës këtë sezon dhe në një garë që s'kan qenë asnjëherë më parë kështu afër me njëra tjetrën. Kush mendon se do të dalë kampion këtu tek ne? Po, nuk e di, duke par se çfarë skuadre ka edhe Shkëndija dhe Shkupi. Shkupi do të ishte pretendent të ta quaja për kampion në qoftë se do të ishte edhe Dembo. Mirë, por për fat të mirë të Dembos ajo transferua dhe për fat të keq të klubit që nuk e ka një futbollist si ai, një goleador i cili ka shkëlqyer. Mirë, por dëshira ime do të ishte që Shkëndija të shpallet kampion, Shkupi dhe Renova të shkojnë në Evropë dhe Vardari të bie nga kategoria. Vardari të bie nga kategoria? Po. Ashtu kanë probleme financiare, por së fundi janë disa... Këtë dhe dëshirojë më së shumë, edhe pse nuk e përceli shumë kampionatin e Macedonisë, i kom shikuar disa ndeshe pasi që jemi kanë të zëndë shumë me kampionatin tonë.